Ky shesh ka qenë pikërisht vendi i tregtimit të druve të zjarrit për çdo vit. Por nisur nga moratoriumi i vendosur për pyjet në Republikën e Shqipërisë, këtë vit nuk është lejuar të tregtohet asnjë metër kub druve zjarri pa leje. Ndërkohë që qytetarët e Kuksit në prag të këtij dimri të ftohtë mendojnë se si do ta zgjidhin këtë problem madhor. Kuksianët i kanë vënë para kohë kapuçin dhe shallin, edhe pse është ditë me diell, janë në pritje të një dimri të ftohtë. Ka dimë të fortë, e rrezikshëm. Çdo ditë shkojnë në sheshin e qytetit duke shpresuar shkarkimin e ndonjë makine me dru. Edi Rama thot me energji, thot 30 burg, Sahim burg, paktën o dronu to elektrikun. Na jena një pjesë shumica me fjalë mbi 60% e Kuksit apo pa punë. Dronu s'ka, s'ilu me hinë hiq në qytet. Korentin e prej me korentin. Edhe në këtë rast, dikujt i është gjendur miku. Me qanë grosh në shpi? Në shpi vëllaj me zjarë, me dru. Druti ka më ka 25.000 metrë, mi ka pru një mikë për i hasi. Nga drejtoria shërbimit pyjor thuhet se janë dhënë leje shfrytëzimi për dy kompani, të cilat kanë për detyrë furnizimin e banorëve me dru zjarri, por në të vërtet, dru në Kukës nuk ka. Në librazh të drutë e zjarrit nuk mungojnë, por çmimi i tyre është rritur ngjeshëm. Ktu dimri është i gjatë dhe banorëve të paktën ju duhen dru për 6 muaj. 30.000 lekë plus transporti dhe ata të gjitha, 40.000 lekë shkon në vit. E mora me gjithë transport, me gjithë sharrim, më vajtën 35.000 lekë. Kur këto 35.000 lekë me 3 metra kub dru, unë jam pa punë, burë grumi për krahas sociale. Nga sa mësohet, rritja e çmimit ka ndodhur për shkak të eksportit të lëndës drusore jashtë Shqipërisë. Kjo zonë në këtë sezon po shfrytëzohet maksimalisht, kudo shikon fusha me dru zjarri dhe trajlera që ngarkohen për eksport.